qohem soni lasta mbollim. Jam 21 vjeç. Banoj qytetin e Lushtës. Jam mama e dy vajzave, Eleni dhe Stefanis. Janë dy vajzat mrekullueshme që kanë fulur e drapur jetën e tyre. Por një enderr e keqe. Një pakt, po në asgjon. Po I ndërprejt atyre endrat për në bukurat e jetës. Dhe që vajza e vogël Stefania, që është vetëm 13 vjeç, u diagnostikua një smundje shumë agresive dhe shumë të rëndë, thjesht një veçojmi akute. Aq aktive sa Stefania të rezultonte me një diagnozë të tillë kaq të tmerrshme. Nuk e mendoja kurrë. Më duket sikur jam në një endër të keqe, në një makth. Nuk kam fjalë ta përshkruaj. Ka qenë nga ditët më të zeza të jetës time. Në të vërtetë, jo besoja, as nuk e besoj akoma. Kaloi një grip. 3-4 ditor me një temperaturë deri në 38.5. Mori mjekime disa ditë dhe më pas I bëm një palë analiza kot rastësisht pa konsultën e askujt se pa pak zverdhur dhe rezultoi një gjendje fatale për Stefanian. Rruazat e bardha të saj Rriteshim vazhdimisht çdo sekond. Si mund t'jetë një prind kur ka fëmijë smundje? Si mund t'jetë një prind kur e di se ç'është smundja është? Si mund t'jetë një prind kur një fëmijë ndërgjet në shtratë? E di se ç'a dimi shka ajo smundje. E di ç'a mundimi ka. A kjo smundje Stefania ka humbur dhe gjyshin e vetë, babajnë tim. Unë kam qenë vetëm 14 vjeç kur babajnë më ka lënë. Atë dhimi që ka lova unë kur isha I vogël. Tani, unë përsëri të fëmija im. Kjo gjë më mirë më kishë ndodhë mua, se sa Stefanias. Të dyja vajzat për mua janë jeta. Pa to jeta ime nuk ka kuptim, janë engjit e mi. Janë sakrifica jetës time. Stefania është një vajzë. Ti kishe shumë ende. Dhe I ka. Stefania do të bëhesh doktoresh fëmijësh. Ti shërohet të gjithë fëmijët. Ka një pasion që është pianoja. Dhe më thoshte gjithmonë, mami. Në momentin që fëmija do jenë, ose kur unë të kem kohë të lirë, kur të bëhem mjeke, do t'i luaj pjesë që ata të qetësohen. Por kjo smundje ka qërën. Për shumë pak ditë, e ka quar një gjendje shumë të rëndë. Për shumë pak ditë, kur temi për shumë pak ditë, flasim për 2-3 ditë, jo më shumë. Asa I rezikohet jeta çdo moment, çdo sekundë. Më brëm ka patur shumë dhimje. Ka dhimje mesi, ka dhimje koke, ka të vjella. Gjendja është shumë kritike. Frika është shumë e madhe. Në qovë se Stefania nuk të rejtojt jashtë, me mjekimin e duhet, shpesat janë pa mundurë. Kemi biseduar me një spital, në bëmbi Gjesu në Itali,
dhe kura shumë e lartë. Është e papërballueshme për ne. Kushton 160.000 euro, do thoshin ata. Unë jam arsimtare, po rrogat janë pamjaftueshme për një trajtim të tillë. Nëse qëndrojmë këtu, është fatale për të gjitha një sakrificë mund të bëjmë deri në atë moment. Rezulton e hedhur poshtë. Asë nuk dua ta mendoj se është shumë e dhimbshme për një nen. Kush ka fëmijë di se çfarë është fëmia për nenën dhe për babain, për prindin. Është ajo zemra e shkullur, e mbajtur në dorë, që preti japin tim. Ta vënë vendin e duhur. Kjo është Stefania për mua. Çdo pjesë trupit tim e keni gati, mund ta merrni për Stefanin. Jam i gatshëm, ta bëj këtë që. Zoti besoj se do bëj mrekulli. Dhe gjithë njerëzit e tjerë. Kontributi i tyre është ndihma, është fuqia jonë. Është jeta e Stefanit. Të japim jetë kësaj vajze. Mos ta lëmë të lulet, të vyshket. Ja ta shpëtojmë të engjëllë vogël. Me që se jemi në muajin e Ramazanit dhe me shpresat e imadhi Zot, ta shpëtojmë Stefania. E kjo smundje ka që rënd. Më përthirin të gjithë njerëse që të ndimojnë të vajzë të vogël që është vetëm klasë 7. Që ka ndra shumë të mëdha për jetën e saj. Ju lutem më ndihmoni, ju lutem të gjithëve me shpirtin e një nene.